Drejtoria Rajonale e Policisë në Prizren ka nisur fushatën sensibilizuese dhe informuese për aplikim për punësim në Policinë e Kosovës. Të martën në kuadër të kësaj fushate është mbajtur një takim informues rreth procedurave të aplikimit për punësim në këtë institucion, me të rinjtë të komuniteteve në lagjën Terzi Mahall. Vebi Zekoli, shef i rezurseve në Drejtorinë Rajonale të Policisë së Prizrenit, tha se konkursi i paralajmëruar është i hapur për të gjithë qytetarët e vendit pa dallim, ndërsa me tekst të veçantë i dedikohet edhe pjesëtarëve të komuniteteve jo shumicë, si dhe vajzave dhe grave. Shumë shpejt do të pritet, domosë do të hapet një konkurs lidhe me pranimin e policëve të ri, cilët i plotësojnë kushtet e paraqitura në bazë ligjit të udhëzimit fuqi. Ky konkurs është për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, pa dallim gjinie, komësie, gjitha ato, mirë po me tekst veçantë dhe është një dëshirë edhe jona, që në këtë konkurs të ketë sa më shumë aplikim edhe të minoritetet, gjitha kategorive që i posedon në Kosovë, gjitha ato që jetojnë në Kosovë. Morë parasysh që edhe në Prizren kemi një numër të konsiderueshëm komuniteteve, si Turq, Roma, Shkali, Egjiptian, gjithë cilat të i përkesni edhe ju, është një dëshire jone, edhe është një shtytje jone, edhe sensibilizim jone, në gjitha aspektet që kemi mundësi, që t'ju nëzisim, spaku të aplikoni, edhe të aprovoni si cili ato aftësit e juja për që besoni që i plëtsoni, edhe që të jeni pjesë e policisë Kosovës. Gjithashtu, femra në policinë e Kosovës është edhe një nevoj e momenti duke pa tash zhvillimet e përgjithshme cilat jemi, duke pas parasysh atë bazën e parë që është gjysma popullësisë është femra, ajo është e dimë gjithë, duke pa femrën që është studente, është punëtore, mjekësi, në arsim, gjithë kënë, është e domosdoshme që edhe në policinë e Kosovës krahas meshkujve të jenë edhe femrat, si cila me atë kapacitetin e vetë njërzorë që posedën, e cilat pa dyshim se gjdo njona prej atyre duhet mi pasë edhe i kabë. I pranishëm në këtë takim ishte dhe shefi njësisë së hetimeve të trafikut rajonal, Rafet Berisha, i cili apeloi tek pjesëtarët e komuniteteve që mos të ezitojnë dhe të aplikojnë në këtë konkurs. Unë kisha bë apel të gjithë pjesëmarrësit këtu që janë edhe duke shfrytzuar edhe media, duke falendëruar për pjesëmarrjen e tyre, që të gjithë komunitetet që janë duke jetuar në Kosovë të aplikojnë, të mos hezitojnë, nga se policia e Kosovës ofron kushte të mira të punës dhe janë disa kritere të cilat besojmë që ditëardhmen tash do të shfletojmë për ju në të cilat faza duhet të kalohet që të bëjeni polici Kosovës. Pjesë e takimit ishte edhe reja Sabina Berisha, e cila vlerësoi të jetë rëndësishme këtë fushat informuese, duke shtuar se edhe shprej interesim për të qenë pjesë e policisë së Kosovës. Thirrja policisë sot që u bë ishte shumë e rëndësishme pasi që kishte edhe pjesëtar të komuniteteve policë cilët ishin prezent dhe thirrja e tyre me vërtet ishte e rëndësishme pasi që ata po na inkurajojnë që në mesin e policisë Kosovës të ketë edhe pjesëtar të komuniteteve. Kjo tregon që nuk ka dallime pra në policinë e Kosovës. Ju vetë jeni interesuar për të aplikuar? Me gjas, po, pasi që edhe prindi më është pjesëtari policisë Kosovës, ndoshta vazhdon ajo tradita familjare dhe në të ardhmen të jem edhe në një police. Ndryshe, konkursi për aplikim punësimi në policinë e Kosovës pritet të hapet në përfundim të këtij viti.